Mirëdita dhe faleminderit që zgjodhët merrni pjesë në këtë konsultim dhe në këtë forum të hapur politik që ne kemi thirrur. Së pari unë dua të sqaroj pak pozicionin e Qendrës Amfora. Ne si organizatorë të këtij takimi apo si thirrës në këtë ftesë të hapur publike, në vetvete jemi një organizatë mediatike jo fitimprurse, që nuk kemi as qëllime të drejtë për drejta lidhur me projektin, nuk kemi as qëllime të drejtë për drejta financiare, politike apo të ngjashme. Në vetvete ne jemi të vendosur në qytetin e Durrësit, pra që nga viti 2017 ne operojmë kryesisht këtu, dhe fokusi dhe misioni jonë në vetvete është pikërisht raportimi dhe ruajtja e trashëgimisë kulturore të Shqipërisë, sepse ne besojmë që kjo është pjesë e ADN-s, është pjesë e identitetit tonë kombëtar. Dhe nëse ajo do shuhet, absolutisht ne nuk kemi më pjesë më të rëndësishme të historisë tonë. Unë quhem Geri Emiri, në profesion jam gazetar dhe vetë Amfora është krijuar pikërisht nga një krizë e madhe që ndodhi në qytetin e Durrësit, ishte pikërisht viti 2017, kur me fillimin e punimeve të projektit Veliera, duke sikur historia do përsëritej. Pra, ne ishim mësuar që kishim këtu kropa ndërtimi që hapeshin, qoftë private, publike, dhe trashëgimia kulturore e cila jo vetëm dilte në plan të tretë, por pije pasdore shkatërrohej vetëm për shkak të interesave ekonomik. Dhe pikërisht në vitin 2017, zëri qytetari që lindi kishte nevojë për një krah mediatik. Pra kishte nevojë për një zë që ta fuqizonte atë dhe ta përhapte. Dhe kështu lindi pikërisht dhe vetë Media Amfora. Veliera ka qenë një kauzë shumë e madhe mendoj, për një pjesë të madhe për ju ndoshta e keni ndjekur apo e keni bashkuar. Unë do të thoja që ajo është një betejë qytetare e humbur, sepse megjithëse projekti me këmbën zvat arriti të përfundonte, deri diku nëse mund ta quajmë kështu, dhe ruajti një gjurmë shumë e vogël të trashëgimisë kulturore, u anulua një projekt akoma dhe më i madh, pra një përbindësh tjetër nëse do ta quajmë kështu betonin në zonën e Mauzoleumit të Dëshmorëve, ku do të krijojë po një shesh i madh publik, dhe është një zonë e cila ka një tokë shumë të pasur arkeologjike sa i përket pjesës së arkeologjisë që nga periudha të paktën romake, ku ka vilat pajisura me mozaik, me afreskë, pa një pasuri e jashtëzakonshme, e cila fal atij reagimi qytetar arriti të shpëtohej. Ne mbërritëm pikërisht në këtë forum jo vonë, sepse të paktën për 2-3 viteve ne raportojmë për që ky është një projekt i cili vijon të mbetet pesur, zhvillohet pa transparencë. Në vetë forumi dhe konkluzionet që do jepen janë në nivel teknik. Ne kemi kënaqësinë sot që të kemi këtu zonën Entela Foja, e cila është në profesion arkitekte dhe planifikuese e territorit, po ashtu kolegu i saj Artan Kacani, që është gjithashtu arkitekt dhe planifikues territorit, lektor dhe i njeh mirë këto çështje. Dua të saktësoj që secili prej nesh, paktën Artani është një veteran i aktivizmit për trashëgiminë kulturore në Durrës, që nga projekti Veliera dhe më herët. Pra, dua të theksoj që ngjyrimet dhe si thua përfaqësia politike në këtë tryezë është zero, sepse ne vim këtu si një qytetar. Mbi të gjitha ne ju ftojmë, pra ftojmë të dy ekspertët për të dhënë një analizë lidhur me projektin, sepse ne kemi ende shumë pikë pyetje dhe nuk kemi të qartë se çfarë synon ky projekt në vetvete, i cili është nisur në emër të trashëgimisë kulturore, por ne do të bëjmë pyetjen, a është realisht ndikimi i tij i drejtë për drejtë përmirësues në trashëgiminë kulturore apo jo? Dhe besoj që të dy ekspertët panelistë do në arrijnë që na japin një përgjigje për këtë. Prezantimet do jenë jo shumë të gjata nga secili prej tyre, dhe do kemi mundësinë më pas të ulemi së bashku pas prezantimeve në këtë tryezë, ku do marrim pyetje nga ana juaj dhe absolutisht që jeni të lirë për shprehur sugjerimet dhe opinionet e juaja. Ne do të mbajmë minutat e këtij takimi shënim. Patjetër që takimi do jetë publik qoftë në faqen e Medias Amfora, dhe ne synojmë që të gjitha rekomandimet, të gjitha gjetjet të adresojmë tek të gjitha institucionet e linjës në nivel qendror, në nivel vendor, qoftë tek Fondacioni Shqiptar Amerikan për Zhvillim, pra tek ADF, i cili ka marrë përsipër pjesën e realizimit të këtij projekti. Dua të theksoj që ne nuk synojmë sot, pra nuk është një protestë në vetvete, nuk është një reagim qytetarëve, më shumë është një alternativë që ne i ofrojmë qytetit Durrësit, qytetarëve, që jo vetëm të dëgjohen, por të bëhet transparencë për projektin. Sepse ne kemi konstatuar që vitet dhe muajt e fundit ka pasur një konflikt shumë të fortë midis atyre të cilët janë banorë të zonës dhe kanë drejtën legjitime për të realizuar pronën e tyre apo për të nënshtruar një procesi të drejtë, transparent dhe pushtetues, dhe nga ana tjetër autoriteteve vendore, qendrore apo enteve private, të cilët pavarësisht se kanë bërë publik projektin, ne ende nuk duket se kemi një proces të plot, transparent, ku të gjithë palët janë të qartë për efektet dhe mënyrën se si do zbatohet ky projekt. Prandaj u ftoj së pari zonën Entela që të bëjë prezantimin e saj. Kaloj pikërisht këtu.
Kjo është një foto që ADF e nxjerr në sajtin e saj për projektin Tidurës. Është një foto e bërë nga Elva Margariti dhe grupi i saj. Më është dashur t'i bëj me të sfumatur për t'u treguar atë çfarë është më e rëndësishme. Të kishim mundësi t'i ulnim këto drita, do dukej më mirë. Po e nis nga objektim, jo sepse është më i rëndësishmi, po sepse kjo më jep legitimitetin të flas. Ky është një objekt i ndërtuar që në vitin 1941. I ndërtuar me projekt italian dhe zbatues italian. Studio e projektit, që në 2022 e paraqet atë si një objekt me shtesa të papërshtatshme. Dhe në fund jep vendimin të prishet. Pra, në siluetën urbane, për ekspertët e fushës, ky është një objekt i ri, ky duhet hequr, ka diçka më shumë se kaq. Shpronsohet vetëm pjesa e mjalkojës, por nuk shpronsohet pjesa tjetër. Pra në projekt prishet i gjithi, në fletët e projektit, në dokumentacionin e shpronësimit bëhet pjesërisht. Kjo është një dëshmi e thjesht për të treguar se sa i pa sakt është ky projekt. Vazhdojmë me radhë. Jemi tek shtëpia e Kujtim Cankjes. Mos e shikoni kështu, po ta shikoni nga ana tjetër, në dokumentarët që ne kemi dëshmuar me radhë. Ky është një objekt i jashtëzakonshëm. Mënyra se si ai ja kopjohet murit rrethues është vlerë për qytetin. Sigurisht që është amortizuar. Për këtë janë arkitektët, për këtë janë rikonstruktorët, për këtë janë arkeologët, për ta sjellë këtë objekt aty ku ishte. Projekti që me një detyrë që ne asnjëherë nuk na është vënë në dispozicion, na jep teorinë që gjithë kjo zona këtu lindore e murit rrethues na dash ka pastruar, sepse i dash ka projekti të hapi një fushë bari këtu për qëllimet e kujdo që e ka iniciuar projektin. Por në detyrë projekti fillestare nuk e ka pasur dhe këtë e dallojmë që në materialin që është prodhuar para 22-shit. Detyra e projektit është shumë e rëndësishme për vazhdimin e një projekti dhe për mbështetjen e vazhdimësisht, pikërisht për të treguar që asgjë nuk duhet të kapërcej atë. Vazhdojmë me objektin tjetër, po marr selektiv vetëm për t'ju treguar, kjo është shtëpia e Fatos Tartarit. Objekt i 1928-ës, arkitekturë italiane. Ky objekt nuk rezulton as në listën e shpronësimit, sepse nuk i njihet pronësia. Pra nuk është as në listën e shpronësimit. Unë do të vazhdoja të tregoja me radhë atë bllokun që çuditërisht ky është bloku, i shikoni dhe me numra. Është bloku 50 në kartelën e projektit, janë bloku me objekte që fillojnë nga 50 rëja, 53 rëja. Është një blok, për nga vlerat arkitektonike të diskutueshme. Por ndërhyrjet rekonstruktive në zona të tilla njohin rimodelime të hapësirës. Pra nuk mund të gjeni justifikimin për blokun i cili fillon nga familja Kazazi dhe shkon dhe vazhdojnë me radhë, Velja, Gjogu e të tjerë, për një shesh i cili asnjëherë nuk na është vënë në dispozicion se çfarë do të krijojmë mbas. Do të prishen disa godina dhe nuk jepet alternativa që është ofruar qoftë edhe projektit, jo vetëm banorëve, për ta bërë një gjë të tillë. Nëse do të vazhdoja me radhë, në vazhdim kemi objekte të fshehura përgjatë kësaj strukture të familjes Laçi, e me radhë, më kërkoj ndjes nëse harroj dikë, për të treguar që këtu ka objekte me vlera për të prezervuar. Sikur vetëm këto të trejat ishin, vetëm këto të katëra që ju thash unë, kanë vlerë për të diskutuar. Por çfarë ndodh? Ndodh pikërisht ajo që këtu nuk shpronësohen vetëm këto objekte, këtu merren dhe troje. Historia e projektit është një histori e çuditshme, futje e duarsh në mënyrë selektive, që ne asnjëherë nuk e kuptuam nga e ka burimin, por që ne e dëshmojmë personalisht një nga një që është e bërë gabim. Unë unë nis t'ju tregoj për gjëra të cilët gjithë juve i dini, por për sa i përket pjesës që thuhet në deklaratat zyrtare
amfiteatri Durrësit është që në 96 në tentativ list, sepse dokumentacioni i përgatitur për të nuk është plotësuar, pra nuk është pengesa të godina përveç atij rrethi të ngushtë që është i diskutueshëm. Edhe ai, pjesa tjetër, nuk është pengesë për projektet madhore të qeverisë shqiptare për amfiteatrin. Kërcënimi aktual. Kërcënimi aktual flasim për gjenerim urban, restaurim, zhvillim ekonomik, por në fakt kemi transformim të madh të hapësirës. Pse themi transformim të madh të hapësirës? Sepse këtu nuk kemi vetëm prishjen e disa godinave. Këtu kemi ca koncepte shumë të çuditshme. Objekte të cilat venen për rikonstruksion nuk rikonstruktohen, prishen dhe ndërtohen nga e para. Kjo s'ka të bëjë me prezervimin, kjo s'ka të bëjë me ruajtjen e trashëgimisë. Ky është ndërtim i ri. Pra këtu flasim për transformim të madh të hapësirave dhe mbi të gjitha kemi një intensifikim komercial që me sa duket i shërben pikërisht asaj për të cilën neve themi gjithmonë. Këto prona po merren për të zhvilluar për interesa, jo për interesin e qytetit, as për interesin e trashëgimisë së tij, po zhvillohen për interesa klienteliste apo qoftë edhe përfitimi. Unë nuk do doja të ndaloja t'ju bëja teori, do doja të ndaloja pak te ky koncept i BID. Për të gjithë ata që nuk janë afektuar si ne nga projekti, do t'ju sqaroja diçka interesante, të cilën unë kam studiuar pikërisht në këto 6 muaj pune intensive për të parë gjithë pjesën dokumentare të projektit. Business Improvement District është një model North American. Business Improvement District, që është sistemi i menaxhimit që do të vijë mbas realizimit të projektit të tij, është një lloj konsorciumi i cili futet ndërmjet pushtetit lokal dhe banorëve. Pa diskutim e merr të drejtën kur hedh diçka para siç po hidhet, por në fakt është i diskutueshëm dhe në letrat international që unë konsultoj si një model i cili zakonisht futet në zona që nuk kanë zhvillim të madh dhe stimulohen, por jo në një zonë e cila tashmë është me shekuj qendër e këtij qyteti dhe pjesa më me vlerë e qytetit. Pra ti nuk mund të flasësh për rritje të biznesit në një zonë që e ka dhe vlerën dhe biznesin bashkë aty. Dhe kjo e bën të diskutueshëm jo thjesht në mënyrën se si futet ky projekt, por në diskutueshëm në atë që ky projekt po përfiton nga vlerat e pasuria që ka kjo qendër. Kjo është harta e famshme që ne nxjerrim në çdo protestë. Shikoni, pyetja e parë që i bëj të gjithë atyre të cilët nuk e njohin këtë projekt. Në këtë hartë, po ta vëni re, më i madh është numri i objekteve me ngjyrë se sa atyre të bardha. Çfarë tregon kjo? Këto objekte janë të gjitha që do preken. Pjesa më e madhe, kjo që shikoni me Leila, janë që do prishen në fazën e dytë që jemi banorë 74 familjet e dorës së dytë. Dora e parë ka qenë kjo këtu. Dhe dora e tretë do të jetë kjo mbi amfiteatër. Projekti është ndarë në faza sepse ashtu ju është dukur e përshtatshme për efekt të menaxhimit apo për efekt të reagimit. Këtë ne nuk e dim. Por e sigurt është që kushdo që e shef këtë hartë e shikon se impakti në këtë lagje nuk mund të jetë i vogël dhe zëri jon nuk mund të jetë i padëgjueshëm kur objektet tona preken një nga një e prishen një nga një. Kjo hartë tregon batërdin që po bëhet atje. Më vjen keq për tonin, u përpoqa desha ta mbaj pak më profesional, por prapë më vjen tek ajo. Shpronësimet. Presioni mbi pronarët, mungesa e transparencës, konsultimet. Ne kemi 6 muaj që në ditën e parë, kur kemi bërë takimin me institucionet shqiptare, me Bashkinë e Durrësit, i kemi thënë, ne, siç na gjetët nominalisht në dokumentacionin e prishjes, ju ka taku me na gjetë nominalisht në dokumentacionin e konsultimit të projektit. Projekti dhe ligjet shqiptare dhe ligjet e ratifikuara nga shteti shqiptar i kanë të zezë mbi të bardhë. Konsultimi, transparenca është aja e çdo projekti.
Më qëllon të bëj ekspertizat huaja dhe gjëja e parë që fillon është ESIA, e quajnë ata, Environment and Social Impact Assessment. Pa atë nuk fillon asgjë. Pa e parë se çfarë impakti, jo thjesht mjedisor, po social do të shkaktojë një projekt, ti nuk mund ta nisësh projektin. Ky projekt është bërë vërtet shumë gjatë, por shumë gjatë për ata që e kanë pasur në përduar. Por banorët të cilët janë prekur nuk kanë ditur asgjë përveç ditën kur i ka ardhur shpronësimi për interes publik dhe u ka thënë ju jeni tashmë në fazë të pakthyeshme. Dhe kjo është ajo që unë them të parën. Presioni mbi pronarët është jashtëzakonisht i madh në mungesë të plot transparence. Por ne këtu nuk kemi vetëm çështjen e këtyre banorëve, të cilët mund të ishin në çdo lagje të qyteteve shqiptare. Këtu tashmë kemi një sit arkeologjik, edhe sikur këta banorë të pranojnë ato vlera, ato marrëveshje që i ofrohen. Këtu është më shumë se kjo. Siç ju shpjegova, aty ka objekte që ja vlen të prezervohen. Janë objekte që po të fillosh të rigërmosh apo të rindërtosh do gjesh sit arkeologjik poshtë. Si mund të punosh kështu pa e pasur një ekspertizë për mbrojtjen e sitit. Ndaj dhe unë i përmend me radhë, këtu nuk është vetëm çështje e këtyre banorëve, këtu është më shumë se sa e këtyre banorëve, është e gjithë qytetit dhe i qendrës së tij historike. Po, ne me ato forcat tona të pakta, ne jemi një grup shumë i vogël, por shumë i zëshëm për faktin e thjeshtë që ne e detyruam qeverinë shqiptare, kryeministrin shqiptar të ulej me ne. Por e di si e detyruam, me ato protestat e përditshme, me ato dokumentacionet e përditshme, me relatimin e çështjes deri në World Heritage Watch dhe deri në institucionet kombëtare dhe ndërkombëtare, sepse ky nuk është një projekt i zhvilluar vetëm nga qeveria shqiptare. Ky çuditërisht vjen me emrin e madh ADF. Dhe ADF-ja gjithmonë mban atë qëndrimin, unë jam vetëm donator. Megjithëse gjithandej del më shumë se donator. Ai ka qenë, ai ka marrë studion e projektuese, ai ka bërë termat e referencës, ai do të investoj, ai, do me thënë në fondacioni, do të investoj në brezin e rikonstruksionit të bulevardit e Bidam dhe jo vetëm. Ndaj, relatimi jon i kësaj çështje internationally, do të thënë në kuadër internacional, po themi dhe ndërkombëtar, ka qenë një detyrim për ta bërë të paktën të dukshëm historinë tonë. Pra që nuk është historia thjesht e disa banesave të cilat ne po na dëmtojnë. Më falni për. Çfarë kërkojmë ne? Ne kemi kërkuar që në fillim të pezullohet pikërisht me arsyeën e thjeshtë që në këtë projekt me qëllim apo pa qëllim janë bërë disa gabime. Pse qenë ka kaq e vështirë për qeverinë, për grupin e projektit, për të gjitha ata hartuesit e projektit të ndalojnë dhe të reflektojnë. Ata e dhanë shenjën e parë, kryeministri kur erdhi atje dhe foli me ne, megjithëse erdhi me definicionin unë këtu kam ardhur vetëm të negocioj vlerat dhe risistemimin tuaj në vende të tjera, vetëm e dy shembuj të thjeshtë ju dhanë, e kuptoj që në situata në vend është shumë larg asaj që ata pretendojnë. Shkeljet janë të demonstrueshme nga ne që për 6 muajsh dhe janë më shumë se sa ai grup që ju shikoni nëpër protesta. Janë shumë më shumë në bisedat dhe në komunikimet që kemi me të gjithë grupin e zonën e banimit, sepse zona sipër është një zonë më vete e cila për momentin nuk po reagon pikërisht për faktin që nuk i ka ardhur shpronësimi. Por në fakt asaj do t'i vi, ose më mirë i ka ardhur mandati përpara, sepse ajo është futur në një plan PDYV që quhet, që do ta sqaroj më shumë Artani, që është një plan akoma dhe më i diskutueshëm se ky plani që na kap ne 74 familje dhe 12 para nesh. Përfundimi. Amfiteatri i Durrësit është pasuri kombëtare, pasuri evropiane, dëshmi e një qytetërimi shumë shekullor. Vendimet e sotme do të përcaktojnë nëse do të ruajmë integritetin e tij për brezat e ardhshëm ose do të krijojmë një transformim të pakthyeshëm në emër të zhvillimit të afatshkurtër. Kjo në emër të amfiteatrit, por në emër të projektit tij unë mund t'ju shpjegoj
edhe një detaj të fundit, që në emër të amfiteatrit po bëhet shpronësimi dhe ky projekt, por në fakt, për dijenin e të gjitha atyre që nuk e din, ka 0 buxhet për amfiteatrin. Pra këtu nuk ka lidhje as me gërmimin dhe as me zbulimin e amfiteatrit. Projekti TID ka fond vetëm për marrjen dhe risistemimin e pronave rrotull amfiteatrit, vlera e të cilave tashmë dihet, nuk kam nevojë ta shpjegoj. Gjithsesi, grupi jon, i cili përpiqet ta ndjeki ligjërisht, institucionalisht, ne këtu kishim ftuar sot dhe zotin Adrian Muka, pikërisht për ta ndjekur çështjen tonë në Këshill Bashkiak dhe për ta çuar deri në fund ngritjen e komisionit hetimor pranë Këshillit Bashkiak, sepse në dijenin tonë dhe dokumentacionet që ne gjejmë, shohim që pushteti lokal e ka lëshuar pa duar të drejtën e tij elementare për të aprovuar dhe për të iniciuar dhe për të kontrolluar projekte si ky. Ndaj, ne do të vazhdojmë jo vetëm ligjërisht, ne do të vazhdojmë jo vetëm me protesta, ne do të vazhdojmë përsëri bashkë për t'i treguar që prona është e shenjtë, si risistemimi nuk është opsion, rishikimi i projektit është opsion. Ndaj, ne jemi këtu për t'i thënë që zgjedhja është e jona, jo e atyre që hartojnë projekte korruptive. Faleminderit. Ndaj, ne jemi këtu për t'i thënë që zgjedhja është e jona, jo e atyre që hartojnë projekte korruptive. Faleminderit. Faleminderit për gjithë sqarim, cili është në nivelin pak më të përgjithshëm. Tani do kemi kënaqësinë që të dëgjojmë edhe zotin Atan Kacani, i cili vjen vetëm në cilësinë që ai ka si urbanist, planifikues territori dhe si njohës si trashëgimist i qytetit, që besoj të na bëjë një panoramë edhe më të mirë, edhe më të plotë sa i përket ndërhyrjeve që ky projekt sjell, jo vetëm në pronën private, por edhe në ato që është interesi kryesor publik, pikërisht rresat e trashëgimisë kulturore të qytetit. Atë, unë kam qojtë të prezentimin transformimet urbane, sepse është një pikpyetje madhe nëse kemi të bëjmë me një zhvillim, rigjenerim, riedzim, konsolidim, një seri fjalësh ndryshme që përdoren teknike, por që kanë përgjegjësi penale ligjore. Pra, përdorimi i fjalëve teknike të ndryshme ka futur administratën publike vetë në një amulli që as ato vetë shkresat nuk i dinë se si t'i përcjellin nga një institucionin tjetër. Unë përdoja fjalën transformim urban për të kuptuar çfarë do të ndodhi, çfarë pritet që të ndodhi. Tashti, gjithçka fillon me zonën A dhe B. Kjo është harta e miratuar në vitin 2018, pra qyteti joni Durrësit është ndarë në 2 makrozonat mëdha. Zona arkeologjike B, që shkon teknikisht deri poshtë tek Kneta, për arsye të kanë qenë varrezat romake, një seri arsyesh ndryshme që mbas arkeologët mund t'i japin detaje, dhe pjesa tjetër zonës më të çmuar dhe më të vlefshme fillon kryesisht nga posta deri tek Velierja, pra deri tek rruga e Velierës. Dhe kjo është zona kufitare e arkeologjike A. Është me VKM, është me firmë dhe me vull. Për te hartës ka një seri pika shnenesh të ndryshme të cilat thotë se si duhet bërë ndërhyrja në zonën A. Kjo ka qenë edhe pika më e fortë e kritikave që kemi bërë së bashku me Gerin edhe me shumë tjerë edhe për ndërtimin e Velierës. VKM-ja për zonën A specifikon në pika të qarta që çfarë do lloj lëvizje materialesh, objektesh, duhet të jenë të çmontueshme. Çfarë do lloj procesi që ndodh në zonë, prishje, sistemim, rigjenerim, duhet të ndodhi me faturë të kontraktuar me arkeologët e Institutit Kombëtar të Arkeologjisë. Pra, çdo tull që hiqet, duhet hiqet me një metodologji shkencore. Pra, nuk mund të ndodhi procesi nëpërmjet fadromave dhe të marrë përpara ndërtime. Pra, duhet të ketë institucioni përgjegjës e arkeologjisë shqiptare, duhet të ketë një metodologji të saktë, për ndryshe rëndon përgjegjësia edhe atyre penale dhe administrative. Pra, ato duhet të ketë një metodologji të saktë se si po ndodh kjo lloj prishje banese, ose si do të ndodhi.
Përtej asaj çfarë kuptojmë që duhet ketë një plani teknike, duhet ketë edhe një financim buxhet apo stafat për këtë lloj zëri për arkeologët. Kjo është për sa i takon zonës A arkeologjike, dhe kuptojmë që ne me lagjen e Kalas, me lagjen e amfiteatrit, por edhe jashtë jemi brenda zonës A. Pra, çfarë do lloj ndërtimi që është duke ndodhur aty, është duke ndodhur në shkelje penale administrative. Pra, ndryshimet e ndryshme duhet jepen se zbon me arkeologët. Janë prishur themele, janë prishur banesa, por i ndërtohen, duhet ndodhin me arkeolog. Shkolla Gjergj Kastrioti në Durrës ka ngel sepse lekët e arkeologjisë janë hëngër. Është bërë projekti për para, edhe nuk është bërë gërmimi arkeologjik. Nuk janë dhënë financimet që të bëhej gërmimi arkeologjik. Dhe tashmë jemi përballë të njëjtës sfidë. Tashti, qyteti Durrësit ka pasuri të mëdha, dhe unë do të kuptoj ku futemi në UNESCO, në rangun shqiptar. Në Shqipëri në UNESCO kemi Beratin dhe Gjirokastrën. Berati dhe Gjirokastra janë për një arsye të vetme, sepse kanë kalan, tregojnë nëpërmjet morfologjisë urbane se si kanë qenë banesat, dhe jashtë kalas kanë pazarin. Çka do të thotë për UNESCO që kemi të bëjmë me një vijimësi të civilizimit, të qytetërimit për shekuj me radhë. Pra, kesh një pazar jashtë kalas, do të thotë që ke qenë në paqe, ke qenë harmoni, ke qenë me tregti e gjithë tjerat me radhë. Dhe do të thotë që është një trashëgimi e njerëzimit për shekuj me radhë. Gjirokastra dhe Berati fatkeqësisht nuk janë në UNESCO për tipologjinë e ndërtimit, fatkeqësisht. Një punë më e madhe duhet bërë nga institucione, arkitekt, universitete në mënyrë që të fusin Beratin dhe Gjirokastrën edhe për tipologjitë e ndërtimit. Tashti shkojmë në rastin e Durrësit. Durrësi si një trashëgimi që na vjen në shekullin e kaluar, na vjen me një lagje të Kalas, na vjen me një amfiteatër që nuk ishte akoma i eksploruar në vitet 20, dhe na vjen me zonën e Eksobazarit, nëse keni parasysh mbrapa Pallatit Kulturës është një rrugicë e vogël që quhet Eksobazari. Aty ka qenë Hani Beshirit, 500 vjeçar, ka qenë pazari, kanë qenë pazari më i madh i Durrësit, mund ta quajmë kështu. Pra, Durrësi kishte mundësinë që të futej në UNESCO me një kalat madhe, me një pazar të jashtëm. Në vitet 50, regjimi autoritar i asaj kohe vendosi që të prishi Hanin e Beshirëve, ta shkatroi komplet me themele, gjas me luftë kundër klasave, të nxjerri thesare, të nxjerri një seri gjërash dhe u shkatru e gjithë habitatet dhe akoma sot forumi bizantin ka ngelur i paprekur. Pse? Sepse synimi nuk ka qenë me bërë gërmime arkeologjike, synimi ka qenë për të prishur zemrën tregtare të qytetit, për të prishur këtë lloj vijimësie që qyteti e kishte pasur dhe për ta kthyer një qytet industrial, pa një perspektivë trashëgimisë. Tashti u zhduk mundësia e pazarit. E prishëm, në vitet 50. Pra arkeologët shqiptarë si ndjeri profesor Tartari dhe shumë tjerë me radhë, lufta mbetej që të fusnim qytetin e Durrësit në dosje në UNESCO-s së bashku me lagjen e Kalas dhe gërmimet e reja që po ndodhnin tek amfiteatri në vitin 66. Fillon dosja, dorëzohet, nuk e din çfarë pike është. Në 67-68 fillon dhuna ndaj institucioneve fetare në Shqipëri, mbyllin kisha, mbyllin xhamia dhe nuk ka asnjë mundësi që të dëshmosh një vijimësi historike. Në këtë lloj këndvështrimi fillojnë edhe gërmimet, ajo që quhej gropa e djallit, se vinte një herë e keqja, ishte pikërisht te kisha. Aty do të fillojnë gërmimet e para, thellimi më i madh, edhe do të hapet kisha. Ku do të gjendet kisha, nëse keni parasysh arkitekturën e kishës, është si e dal nga shkallët. Ajo ka qenë porta perëndimore e amfiteatrit. Aty nxirreshin trupat në antikitet, ato që vdisnin në arenë. Të kushterët e parë e taposën, vunë mozaikun dhe thanë nga kjo derë perëndimore e amfiteatrit nuk do dalim më të vrarë. Pra kushterët e parë bën një rezistencë, taposën derën perëndimore të amfiteatrit. U gjet kisha, regjimi autoritar i asaj kohe në 67 do të marrë banesat që ishin mbi amfiteatër dhe do t'i pozicionoj pra brenda lagjes Kalas me 3 pallate sovjetike. 3 pallate sovjetike që ishin nga krahu tjetër i lagjes. Kjo është një ide gjasmë që spostu nga trashëgimia, por ishin pra brenda Kalas. Në këtë mundësie me 3 pallate sovjetike, lagja e amfiteatrit të Durrësit zhduk për gjithë një mundësim për të futur si kala në UNESCO, si fortifikimi gjithë së bashku.
Zhduket mundësia sepse nuk kemi bëjmë me tipologji të trashëgimisë historike, vijimësisë njëra pas tjetrës. Tashti pyetja për autoritetet publike është ç'do bëjmë? Do fusim amfiteatrin? Qytetin me pazarin nuk e fusim dot. Lagjën e Kalas me pallatet sovjetike mrena nuk e fusim dot. Atë e fusim amfiteatrin. Amfiteatri Durrësit është një ndër 600 që ka gjithë periudha romake. Është ndër më të vjedhurit nga mermeri, është i sfazum, i prishëm nga tërmeti, por nga vitet 90 e tutit do fillojnë disa lobime njerëzish, administrate publike gjithë tjerët me radhë për ta quajtur amfiteatrin si një trashëgimi romake. Si një pjesë që ne nga Durrësi joni vogël do lulëzojmë Romën atje, dhe japim krenari Romës atje, edhe do bëjmë homogenizim të amfiteatrit. Do bëjmë si kanë qenë gladiatorët. Ndërkohë amfiteatri jon është një vijimësi e trashëgimisë e të krishterëve të parë që kanë luajtur me rezistencë, e venecianëve që e kanë kthyer në hapësira Lazareto që është dokumentuar, e muslimanëve dhe osmanëve që do të fillojnë me fortifikimin e parë e popullsisë muslimane dhe hebreje që do të ikin nga Italia që 1500-ën. Dhe do të vazhdojë deri në luftën e dytë botërore. Ajo popullsi urbane që ishte në lagjën e Kalas ishte një labirint social dhe ekonomik. Keni shumë libra që tregojnë se si aty janë fshehur edhe hebrejt që ikshin nga lufta e dytë botërore dhe futeshin tek lagja amfiteatrit, ndryshoshin emra e gjithë tjerët me radhë. Keni librin e Jutta Newman, Escape to Albania, që përshkruan pikërisht se si lagja ishte një lagje e bashkimit social e solidaritetit ndër shekuj. Tashti, në këtë lloj këndvështrimi, mund të më ta kthesh çik më japa. Në këtë lloj këndvështrimi ne kemi një vendbanim i cili është amfiteatri, kanë vazhduar gërmime dhe kanë ngelur një pjesë tutje. Pra kemi një pjesë që është gjetur dhe një pjesë tjetër që është e sfazuar, e thyer në mes. Kjo pjesa këtu deri diku ka qenë edhe hambare, kanë qenë magazina, kulla e barutit sipër e Esat Pashës ka qenë lidhur bashkë me mencën e ushtrisë që janë ndërtesat sipër amfiteatrit me garnizonin turk, zbrisnin poshtë me korridore deri tek familja Kacani. Deri në luftën e 43-shit kanë qenë armatimet poshtë tek galeria. Në 43-shin do të vinë trupat naziste, do merrshin popullsinë hebreje apo popullsinë që ishte aty, dëshironin të merrnin dhe armatimet. Armatimet që kanë qenë të amfiteatri janë lanë kohën osmane, në 12-ën. Armatimet osmane na kanë bërë nga sulmi serb, në 13-ën, populli Durrësit ka dalë me armatime mbi muret për të mbrojtë kundër trupave serbe, kanë mbrojtë luftën e parë botërore, na ka dhënë dinitet kundër kujdo interesi kolonialist, edhe mbi të gjitha është ka shërbyer për luftën për rezistencë të trupave nacional çlirimtare luftës së dytë botërore. Të gjitha armatimet kanë ardhur nga amfiteatri. Nëse gjeni dokumentat e vidit me Esat Pashën, lufta ka qenë ku i gjeta armatimet, si armatose njerëzit. Kemi bëjmë një trashëgimi të vazhdueshme të mbrojtjes Kalas, siç e thash, fortifikimit, kemi të bëjmë me të krishterët e parë, kemi bëjmë me venecianët, materiale ndërtimi që janë ricikluar, pra kemi një vijshmëri 2000 vjeçare, të dokumentuar. Ne nuk kemi pse të mburremi se si ne të glorifikojmë Romën. Po ne kemi historinë tonë të vijimësisë të gjitha këtyre pllakave dhe gurave të një pas njëshëm që janë pjesë e mozaikut të amfiteatrit së bashku me banesat. Dhe këtu është sfida më e madhe. Nga një ka një lobim njerëzish që duan ta fusin Durrësin në UNESCO si romake, që nuk ka asnjë vlerë të tillë, sepse amfiteatri kanë të gjithë botën, akoma edhe më të mirë se sa amfiteatri jon, që të vlerësojmë Romën, dhe nga kjo tjetër harrohet kompozimi të gjithë këtyre mikrohistorive të vogla për ta futur qytetin në UNESCO. Tash vazhdojmë tutje me një pastim të gjithë shkeljet. Në vitin 2018 qeveria shqiptare, nësia vetëm që kishte ishte amfiteatri, e shpall me VKM zonë ekskluzive vetëm parkun arkeologjik të amfiteatrit. Pra, vetëm parkun e amfiteatrit së bashku me muret. Kjo gjë do të ndodhi pa një plan përgjithshëm vendor urban. Dhe VKM-ja e shpalljes thot që plani i ri që është duke u hartuar duhet të marrë në konsiderat këtë kufirin e murit dhe amfiteatrit. Në mënyrë që nesër, ku të bëhen zhvillime, ndryshime, të mos përzihet kuroja e amfiteatrit me kurorën e banesave. Plani përgjithshëm urban bën të kundërtën. Nuk e respekton VKM-n, edhe shkon edhe krijon njësi strukturore
duke fut amfiteatri mëhen, shtëpiat mëhen, muhet mëhen. Pra, gjitha këto lloj duke përzi kufirin e asaj çfarë i thonë të VKM-ja. Pra, plani i përgjithshëm vendor ka shkelur VKM-n e planit kufirit të amfiteatrit. Pra, ka dalë jashtë kornizës. Nga krau tjetër, plani i përgjithshëm vendor urban është në një amullit madhe, terminologjike, fjalësh e gjithë tjerat me radhë. E njëjta zonë që po flasim mbi amfiteatër, herë pasqyrohet me numrin DRUB M1 480-173 dhe herë të dokumentat me firmë me vull pasqyrohet DRUB A2 480-19. Këto janë pashaportat quhen ndryshe të zhvillimit me koeficient, që të regojnë intensitetin, volumin, përdorimin e tokës. Këtu ka një papërpullshmëri ndërmjet Agjencisë Kombëtare e Planifikimit Territorit dhe firmave dhe vullave të bashkisë. Janë dy numra të ndryshëm, edhe të shkresat ku ja përcjellin njëri tjetrit kanë një keq kuptim. Nuk dinë se çfarë shkresë, çfarë numri t'i çojnë njëri tjetrit dhe t'i raportojnë. Pra, harta digjitale me hartën e firmosur nuk janë në përpullshmëri. Kjo është shkelja e radhës së institucioneve publike. Tashti, i marrim të dy pashaporta edhe shohim çfarë kërkon plani rregullues urban. Plani rregullues urban thotë që për zonën e amfiteatrit, sipas ligjit, duhet të ketë konsolidim urban. Në ligjin e planifikimit urban, fjala konsolidim do të thotë uniformim të arkitekturës, ndryshime të vogla të volumeve, por jo sipërfaqeve aktuale që janë. Pra mund kryshën dritare, shtesa, balkone, dhe një perspektiv, landscape që mund të regoj rrugën, panoramike, por jo të prishet ndërtimi. Këtë gjë e thot plani rregullues urban për zonën pashaportën e amfiteatrit. Konsolidim fjalë për fjalë do thot stabilizim dhe përmirësim, do thot zona ekzistuese që kërkojnë përmirësime, ndryshimi funksionit jo, ruhet funksioni bazë që është dhe përmirësohet pa ndryshimet mëdha. Pra përdorimi i tokës, rrugët, parcelat, gjitha nuk duhet ndryshojnë. Ndërkohë, qeveria shqiptare shkon edhe shpall një projekt që quhet TID, edhe i quhen rijetëzim. Fjala rijetëzim, sipas ligjit planifikimit urban, do të thotë diçka tjetër. Janë dy butonat ndryshëm. Janë dy butona në ligj së shtypësh ndryshme. Rijetëzim, çfarë do të thotë? Rigjallërim dhe transformim. Zona të degraduara ose në rënje. Nuk se di që t'jetë zona të degraduara. Ndryshimi funksionit totalisht, komplet. Dhe përdorimi i tokës, riorganizohet toka, ndryshon morfologjia e tokës. As në kalan e Gjirokastrës nuk i ka ndryshuar shtigjet e rrugëve. Tek ne do të ndryshojnë shtigjet e rrugëve, do të ndryshojnë shtigjet e formave të parcelave, dhe kjo është duk për gjithnjë mundësinë që të futesh në UNESCO. Pra, këtu vetë TID-i është në kontradikt me planin e përgjithshëm urban. Pra, kemi të bëjmë me dy fjalë teknike ligjore që janë kontradikt me njëra tjetrën. Vazhdojmë tutje. Një ndër gjërat më të rëndësishme është rregulloja e planit dhe harta e përdorimit tokës. Të dyja të firmosura nga Kryeministri i Shqipërisë, nga Kryetaria e Bashkisë, nga Drejtoritë Përkatëse të Urbanistikës dhe kështu me radhë. Plani rregullores urbane, neni 19 koeficienti shfrytëzimit të territorit. Çfarë thotë? Thotë për këtë lagje këtu nuk duhet prishur më shumë se sa 60% e sipërfaqeve aktuale. Ndërkohë, projekti PD-V, siç do e shohim, prish mbi 95% të ndërtesave. Rregulloja e planit e ka të firmosur, e ka të dokumentuar dhe thotë që nuk duhet kaloj më shumë se 60% të sipërfaqeve ndërtimore shembjet. Nga krau tjetër, harta e përdorimit tokës. Harta e përdorimit tokës është me firmë, me vull. Harta e përdorimit tokës tregon një ollë të kuqe. Çfarë do të thotë që është kontekst urban. Nëse do të ishte me jeshile, atëherë do të ishte ashtu siç pretendon Bashkia edhe Kryeministria. Por ajo bën kontradikt me planin e përgjithshëm urban, sepse plani i përgjithshëm urban thotë kjo duhet jetë vend banim. Amfiteatri, sipër, gjithë tjetër me radhë është vend banim.
Pra nuk është hapësirë e gjelbërt. Hapësirat e gjelbërta i kemi të shënuar, por nuk është mbi amfiteatër. Pra kemi të bëjmë edhe me një shkelje të planit përgjithshëm vendor dhe mbi të gjitha të hartës së përdorimit tokës. Është më tutje. Fillojnë edhe nga viti 2021, përsa 2019 akoma direkt, film pas tërmetit, pa ardhur akoma viti i ri, qeveria shqiptare miraton një dokument që quhet PDYV, ose ndryshe plan i detyruar vendor. Sipas ligjit të planifikimit urban, që është këtu, viti 2014, fjala PDYV nuk ekziston. Pra, nuk është instrument, nuk është dokument i planifikimit. Si u ta quaj unë menun e javës shtëpisë time, ta bëj rregullore për lagjën. Nuk ka asnjë kuptimi, është një dokument i cili nuk ka një bazë ligjore. Kush është fjala e bazës ligjore? Fjala e bazës ligjore është PDV, jo PDYV. Do thot plan i detajuar vendor. Hartimin e master planit, jo plan i detyruar vendor. Megjithatë, ai që e ka marrë përsi për këtë, është kryetarja e bashkisë, që shohim vetë kryetarja e bashkisë ka firmosur që të vijojë me PDYV-n e lagjës së amfiteatrit. Mirjana Sako më thuje? Mirjana Sako, thuaje. Po, e shohim bashkë. Ky është vendimi. Në vitin 2021, Bashkia Durrës, Sani Sako vetë firmos një dokument që thot me pushtetin që më zhdhën mu nga ligji mbi qeverisjen vendore dhe në bazë të kuadrit ligjor mbi planifikimin urban, unë vazhdoj dhe miratoj PDYV-n për lagjën e amfiteatrit. Këtë gjë e bën në 2021-shin, një vit përpara se të miratohet plani përgjithshëm vendor i Durrësit. Plani përgjithshëm vendor i Durrësit është miratuar në vitin 2022. Duhet ishte mbyllur që në 2019, por këto e kanë svarrit për çështjet e portit, sepse kanë dashur që të ndryshojnë atë përdorimin e tokës, ta kalojnë nga bujqësi, ta kalojnë në industri, dhe kanë fut agjendat e portit dhe kanë fut tek plani përgjithshëm vendor urban. Ndërkohë, kuptojmë që kanë hartuar, kanë miratuar një plan të detyruar vendor pa pasur një plan përgjithshëm urban. Është shkelje rregullore. Tashti ky lloj dokumenti PDYV-ja që një shpikje e tërmetit. Po. Kur ndodhi tërmeti, u sajuan ka PDYV. Është shpike takimesh emergjencash. Nuk ka një bazë ligjore mbi PDYV-n. Kryetarja e bashkisë thot nga pushteti që më vjen mua nga ligji mbi pushtetin vendor, unë marr iniciativën që të hartoj PDYV-n. Tashti, ligji mbi planifikimin urban dhe ligji mbi pushtetin vendor, ma të gjitha për pushtetin vendor, i thot që ti si kryetare duhet shohësh ligjet e urbanistikës përpara se të marrësh vendime mbi atë ligjëra. Pra ajo ka shkel ligjin e pushtetit vendor, për pushtetin vendor ka shkel ligjin e urbanistikës dhe ka marrë fjalë goje, tavoline, i ka marrë dhe i ka bërë letra shkresa në firmë. Tashti, sipas ligjit urbanistikës duhet që të ketë një promotor ku bëhet një master plan. Promotori duhet kaloj dhe duhet jetë nëpërmjet banorëve, vetëm banorët janë çelësi i zhvillimit të një zone, 50+1% të banorëve. Po. Pra, duhet jetë iniciativa, duhet lindi nga vetë banorët 50%+1. Duhet bëhet kërkesë. Kjo kërkesë duhet shkojë të zyrat e bashkisë. Kryetarja e bashkisë sipas pushtetit vendor ka detyrë që të rrasi këshillin bashkiak dhe ti tregoj dokumentacionin e banorëve, e ti thot këshilli bashkiak, a jeni ju dakord që ne të vazhdojmë me këtë lloj procedure? Ja kërkon ligji mbi pushtetin vendor. Kryetarja e bashkisë nuk ka thirr as këshillin bashkiak, as për PDYV-n, as për PDV, as i ligjore. E ka marrë vetë përsi për gjën. Ligji mbi planifikimin urban, mbi planet e detajuara, thot që në qoftë se 1/3 e banorëve kundërshtojnë projekti anullohet. Tashti, këtu duhet kuptojmë, kush është nga zyra e bashkisë që përmend shënim faktin që 1, 2, 3 banorë thonë unë jam kundër projektit? Pra, duhet shkohet, ato kanë për detyrë që të vënë një fletë
edhe ju të filmoshe dhe thoni unë nuk ju jap të drejtën e projektit që të vazhdoni. Ne ja kemi quar me deklaratë. Ja keni quar me deklaratë, pa ato e kanë për detyrë administrative. Për detyrë ta marrin parasysh. Ato e kanë për detyrë administrative sipas ligjit. Tashti, çfarë bën PD-ja? PD-ja, siç tham, ka dalë jashtë kufive të zonës amfiteatrit. Ka dalë jashtë komplet fare. Është përpara projektit tit. Pra kjo që po shpjegon Artani tani është para projektit tit. Dhe kjo PD ka hyrë në zonën sipër. Ka hyrë dhe në këtë pjesën që e ka 12 të parët, po sidomos pjesën sipër. PD-ja ka kaluar jashtë kufirit, ka marrë një seri muesh fortifikimesh jashtë, ka marrë ka shkuar deri poshtë tek Mulliri, nëse të kemi parasysh, dhe tek hyrja e Pusit, ku është hyrja rrugës Xhamis Vogël. Pra ky është pak a shumë limiti, nga kulla e sipërme deri tek hyrja e rrugës Xhamis, dhe nga bulevardi deri tek Lulishtja. Ky është kufiri i transformimit. Këto parashikojnë, me këto njollë të kuqe janë gjithë banesat që do përishën. Pra, te i kalon 60% si pas rregullores planit përgjithshëm urban. Këtu përishën mbi 90% të ndërtesave. Dhe, nga krau tjetër, fillojnë edhe krijojnë disa koncepte se si mund përdorë nesër këto hapësira të gjelbërta. Aty ku supozohet ku është familja Gumbulli, familjes Kacani, si me aku e shumë tjerë me rallë, do prishin shtëpia dhe nuk kanë synim gërmimin ekologjik. Siç dhe shohim më vonë, kanë synim që të krijojnë një platformë të madhe hekuri, ku qytetarët heqin mbi murin e amfiteatrit. Mbi pjesën e sipërme të amfiteatrit, ku janë një grup banesash së bashku me shtëpinë familjes Podgorica, e Sat Pashës, se gjithë tjerët me radhë. Supozohen që të krijohen hapësira ekspozimi me kafene, të prishën ndërtesa dhe bëhen kafene. Siç e pam tek harta e vjetra italiane, pjesa e sipërme mbi amfiteatër ka qenë një ndërtesë e gjatë, unike. Kuptojmë që ndërtesat atëherë kanë qenë me dru, kanë qenë me mure shumë të holla. Ato kafene do t'i bëj për veta, do janë i shokëve. Janë bërë, po, dhe duan që t'i prishin dhe t'i kthejnë për kafene, hapësira ekspozimi. Gjithë këtë hapësirë këtë, edhe anash murit. Ndërkohë, thonë që për park, plaja e sipërme e Kalas, po me gjithë atë është dyshim se çfarë përdorimi di japin atij lloji, sepse plani përgjithshëm urban, keni parasysh, nuk e parashikon park. Plani përgjithshëm urban i thotë, i prishë shtëpiat, tash duhet japësh lejen për ndërtim aty. Sepse plani përgjithshëm thotë e ke zonë të kuqe, e ke zonë banimi. Po ndryshe plani duhet të kishte ndryshuar, duhet ta kishte bërë edhe plani përdorimit të tokës, duhet të ishte bërë me ishile. Pra, ndryshimi i parkut do i hapi rrugë ndërtimit. Nëse keni parasysh tek rrugica Vogël, ku është ai buli që bën anijet për druri, tek sheshi kryesor në Durrës, është një blok banimesh aty në formë guackë vëje. Ajo është dokumentuar nga DF-ja që është teatri i Durrësit, teatri antik, edhe nga morfologjia urbane, e kuptoni. Aty po jepen kulla. Po jepen kulla ndërtimi dhe do të ndërtohen mbi teatrin antik. Dhe ajo parashikohet që ta menaxhonte ADF-ja jasme. Teatrin antik ta gërmonte ADF-ja dhe ta menaxhonte. Ndërkohë, mbi atë që vetë ADF-ja supozohet që duhet menaxhoj, po jepen leje ndërtimore. Ndërkohë ADF-ja vetë nuk ka thonë gjysmë fjalë për këtë gjë. Pra duhet që ta kishte bërë, nëse kishte pas qëllime për të bërë trashëgimin e Durrësit, duhet të kishte thënë bashkisë Durrës e gjithë tjerë me radhë, kujdes, po jep leje ndërtimore mbi ato zona që mund të thonë që duhet i menaxhoj. Po nuk e ka bërë këtë gjë. Dhe me shembjen e zonës amfiteatrit, supozohet që ndërtohet kjo morfologji. Pra mbi ndërtesa që po flisim sipër mbi amfiteatër, nuk synohet hapet as porta veriore, as që të vazhdojnë gërmimet më sipër, as që të hapen terracat e artillerisë, por të ndërtohen dy ndërtesat mëdha, me xham, me hekër, të ngulur mbi bllokun e amfiteatrit. Këto janë ndërtesat që do të ndërtohen, rreth e përqark, janë gati sa gjysma e atyre që do prishen. Pra, do prishet 90% e do ndërtohet diçka tjetër.
Pastaj kush do jetë pronarja të ndërtesave që do ndërtohen? Kjo që shifni është imazhi i fundit dhe kuptoni pikërisht pra se si do të jenë këto llamarinat e hekujt, struktura të cilat së pari do të mbulojnë kishën e vjetër, që po flisim shpare. Atë kishën të porta perëndimore, këtu, me struktura hekuj, me rampa, brenda mermerit kishës. Dhe rrezik do të çajnë edhe kishën, do i hapin një derë, do të lidhin me një rampë tjetër derën veriore me kryqëzimin e arenës dhe mbi hapësirën ku janë grumbulli banesave sot në mbi amfiteatër, do të bëhet një pasarel në formë unazore. Një hekër. E njëjta gjë si llamarina Velierës. Me të njëjtën pesha, me të njëjtën madhësi mbi amfiteatrin antik. Këtë projektin e ka miratuar arkeologja shumë debatuar në Shqipëri, Iris Pojani dhe Gjerak Karaiskaj. Përsa i takon trashëgimisë kulturore. Janë me firma këtu. Mund t'jenë. Po. Kjo është firma që shifni, është e njëjta që ka bërë edhe transformimet në lagjen e Pesmajt në Tiranë. Të gjitha ato rezistencën, bastisjet me dhunë dhe format ndryshme. I nga banorët e 5 majit pa shtëpi, i cop letër shtëpi sociale, por jo pronarë. Tashti, ka disa kategori të ndryshme. Sipas urbanistikës, çdo rast duhet trajtohet më vete, por unë nuk do të thoja të futesha me trajtim më vete. Ne mbi të gjitha duhet që të ruajmë atë çfarë po thosha në fillim. Duhetojmë kompaktësinë urbane, duhetojmë trashëgiminë urbane, duhetojmë banesat brenda. Ja ta marrë, një sekond. Rrutja e vendbanimit brenda mureve dhe vijimësia ndër sheku janë çelësi i vlerësimit të trashëgimisë urbane, sepse pasuritë më të mëdha nuk është vetëm prona e familjes Kacani, por është gjithë historia narrativës së familjes që është ngritur mbi atë gjëje. Duke filluar nga lufta për pavarësi, duke vazhduar në 43-shin, nesër mbase mund të restaurojmë një pjesë të amfiteatrit, vetëm një seksion mund të vëmë mermerin. Një pjesë tjetër tregjojmë shtegun nga shtëpia e Sadit me barutin që lidhet deri me shtëpiat poshtë. Familjet mbase mund t'ikin, por emrat duhet ngelen. Banesat, seksioni i ndërtesave origjinale duhet ngeli në mënyrë që tregojë vjushmërinë. Pra nuk mund të ketë një tabula rasa. Duhet ketë ndërhyrje sistematike për pjesët e elementeve të historisë që i ka dhënë kontributin Shqipërisë. Kjo është harta origjinale se si ka qenë, pra duhet të kuptojmë që kemi një pasuri shumë herë më të madhe për të mbrojtur. Nëse ato janë duke na hequr petët e trashëgimisë një nga një, në fillim hoqën bazarin, pastaj hoqën Kalan, tash do të heqin amfiteatrin me ndërtimin e një veliere dytë. Ajo çfarë duhet bëjmë është që të mbrojemi në pararoj. Të mbrojemi në pararoj jo vetëm mbi amfiteatrin, por të mbrojemi për tërësinë e vendbanimit si një vendbanim i qëndrueshëm. Për ndryshe nëse ne heqim vendbanimin, kemi shkatruar morfologjinë urbane, rrugicat, kemi shkatruar tipologjinë e ndërtesave dhe nesër jo vetëm shtëpiat tona do të kërcënohen, por do të kërcënohen edhe hotelet. Do të shkojnë t'i prishin me prish ato hotelet e vogla, me ndërtu hotele akoma edhe më të mëdha, siç e kemi parë në Shqipëri që ndodh vazhdimisht kjo politike me Bregdetin. Pra, do të kthehet i gjithë lagja Kalas në një kontekst hotelesh dhe resortesh. Këtu humbet vijimësia e familjeve, humbet vijimësia historike e popullit Shqipërisë dhe trashëgimisë urbane. Kaq kisha. Faleminderit.
Shumë faleminderit edhe Entelës Zartanit për prezantimin. Pra siç ju kam thënë ne sot synojmë pikërisht së pari informimin tuaj për pyetjet që ju keni, sepse përballja me autoritetet, pra përballja me shpeshherë nuk bëhet në mënyrë të drejtë, sepse autoritetet publike ju vendosin përballë ekspert, specialistë, të cilët ndoshta fillojnë flasin me terminologji edhe ndoshta teknike apo shkencore, por është e rëndësishme që së pari të jeni të mirë informuar. Ne do ta vijmë këtë forum tashmë duke marrë pyetje nga ana juaj, drejtuar Artanit apo Entelës mbi ato që ju perceptoni që janë rëndësishme për t'u sqaruar, qoftë qëndrime që ju keni nga ana juaj që ne ti reflektojmë tek minutat e këtij takimi që do t'i përcjellet qoftë autoriteteve pra qendrore, ministrisë, kryeministrisë, bashkisë, fondacionet shqiptare, amerikanë për shërbime, ADF-s, të gjithë palët të përfshira, por unë do ta nisja me një pyetje tek Artani. Pra, ky është një projekt i cili është prezantuar po themi publikisht, siç ne po e bëjmë këtë takim sot, po më shumë pak po themi antar të shoqërisë civile, banor, ekspert pavarur siç jemi ne këtu, por është prezantuar kryesisht me punonjës të administratës publike apo mbaj mend atëherë me punonjës të Ministrisë së Kulturës. Pak vite më parë, projekti u prezantua nga zhvilluesi, pra nga Ministria e Kulturës, nga atë kohë, nga arkitekti i cili ishte përgjegjës, mos gaboj ishte holandez, i cili erdhi dhe prezantoi të tek oborri i Muzeut Arkeologjik të qytetit të Durrësit. Dhe mbajmend që një pyetje që ne bëm si gazetar, pra ishte fakti që ato të ketë kosto ky projekt sepse është shumë e rëndësishme. Ne kemi tashmë një histori me Belieri që nisi nga rreth $6 milion në atë kohë dhe ka shkuar mbi €10 milion. Pra, çka këto projekte të cilat nisin si një grop e madhe piramide ekonomike. Dhe kur ne pyetëm arkitektin ato kohë nuk morën përgjigje pas. Pra, a ka ky projekt një kosto reale finale financiare apo jo? Dhe ajo që është shumë e rëndësishme në fakt që unë duhet të pyes Tanin eksaktësisht drejt për drejt, ndoshta buxhetin nuk e pyesim dot, por unë duhet ta pyes. Ky projekt i cili vjen në emër të trashëgimisë kulturore, në emër të arkeologjisë, në emër të zhvillimit, pra, nëse ne shohim tek renderat që prishen banesa për interes publik, me sa kuptojmë banorët janë pro, nuk është se është përballja kryesore, pra dhe njerëzit janë pro zhvillimit të qytetit. Thjesht duhet një proces të drejtë, ligjor, transparent dhe kushtetues. Por, dhe nëse prishen këto banesa, ne shohim që renderat tregojnë një hapësirë të gjelbër. Pra, të prishësh një banesë për ta lënë në hapësirë të gjelbër dhe nuk kemi mas kullona kjo që mund të shfrytëzohet. Pra, ç'është kjo? Prishet një banesë dhe ngel hapësirë të gjelbër, ndërkohë presupozohet që është arena fitare, kur apo klasë pjesë më të rëndësishme. Prandaj ata si i parë, a ke parë që këtu projekt në emër të arkeologjisë dhe zhvillimit kulturore, është realisht për të a duket që nga projekti nga renderat ka gëndim arkeologjik në perspektivin të Faleminderit për pyetjen. Atëherë, së pari kuptojmë që çdo procesin e shembjes nuk kemi një buxhet të mirëfillt ashtu siç parashikon zona arkeologjike A. Pra, shembjet duhet ndodhen së bashku me një buxhet specifik me arkeologët. Dhe kjo është shkelja e parë e mos përfshirjes së arkeologëve të vërtetë në proceset e vendimmarrjes së transformimit larg skalas. Së dyti, kemi të bëjmë me një mungesë vlerësimi sistematike të aseteve, pasurive, trashëgimisë që ndodhen, balkonet, dritaret, shtëpiat, lagja e ish konsulatave e gjithë tjerët me radhë. Pra mungon një dëshmi historike mbi lagjen Kala. Ka një shtukje totale të hartave, ka një shtukje totale të gjithë këtyre informacioneve që ekzistojnë. Unë e them nivelin akademik shkencor, kam kërkuar vazhdimisht më shumë kam gjetur nga kërkues pavarur se sa nga institucioni publik, i cili është vërtet zero për sa i takon trashëgimisë. Dhe gjëja tjetër është fakti që plani i PD-s dhe TID-it nuk ka vetëm një hartë për prishjen, nuk ka një master plan. Nuk ka një hartë që të thotë që kush janë banesat që do të përfitojnë nga kjo ligjërie dhe kush janë të mirat që qyteti do fitojë. Ka vetëm një vendim zbatueshmërinë e prishjeve. Edhe harta që tregoi Entela më parë me legjendën tregon ndërtesa që të prishen pjesërisht, ndërtesa që të prishen nga themelet, edhe ndërtesat që do ndryshojnë funksionin nga e paraja. Pra, kuptojmë që kemi të bëjmë vetëm me një plan shembjesh. Firmat e vetme që janë dhënë janë vetëm për plan shembjesh. Nuk ka asnjë një lloj buxheti, asnjë një lloj metodologjie, asnjë një lloj përfshirje të autoriteteve përkatëse të specializuar të trashëgimisë kulturore. Plano i du. Përshëndetje. Ju falenderojmë nga zemra që keni ardhur rreth parini Dursak dhe ne jemi Dursak dhe na bëhet çefi që keni ardhur të bëjmë këtë bashkë bizedim.
Ne jemi të lagja 3, s'kemi fare lidhje në arkeologji. Kryetarja e bashkisë ka hap krahun kene dhe shëm 18 shtëpi. Vetëm aty. Vetëm kene 18 shtëpi. Që të shëm është 18 shtëpi, pa një projekt, edhe më thua do bëj lulishte, a vashë që që vënd të botës i qëtë shtëpia me tokë, e me dokumentacion, ku që ti? Kina është komuniste zemër. Shiveni, fotografojni. Komuniste dhe ra autostrada, edhe kinezi si të shqipi të qënë të shpinë. Unda autostrada. Këtu Shqipëri, të bëj vdesi njerëzit. Po ndaj e po i shkatroj. Pse se duan të vjedhin. Janë të pangopur. E pare kryetare bashkisë. Unë atë një. Shpia ime prishet. Në vitë partë bulevardit. Shpia e kuqe nuk prishet e restaurohet. Pse do t'u ashti? Pse dhe mu shteti? Shteti, kjo shpi e shqitur dhe blerë 4 herë. Dhe këta e ka marrë Petrit Kovaci, baba i Spartak Kovaci që është spak. Edhe prej këti prishem unë. Do me dhamë se do japi më se të bëj hotel. Ke pjesa mrapa i ka dhe vaj gjushdako. Tu mafja. Në këtë vënd të bekuar, ka njerës të malkuar të pangopur. E para. Unë kam një dyqan, një biznes. Kemi e parë. Me biznesin unë jetoj, punoj. Sot jam 74 vjeqe, se kam 3 dorë shtetit. Po marrë të pension 120.000 lekë të vjetra, edhe po punoj vetë. Se dua ta dhe unë e tjetoj si gjithë njerëzit. Po jo të vishti një ditë bukur e do me ma shanë ti mu, se të do kokra qepit, kush je ti? Kush je ti? Një qopë kryetare që je sot dhe nesër s'je. Ka bëj një badërdi në lagjen tonë. E di pse e ka bo? E ka bo me adhan bandave, Vajgjush Dakos, edhe hoteleve që kanë të mëdha atje, që duan parkeq. Shpiri, qendër të Durrësit, të më caktoj mua, Elio Jani, të më tregoj me dokument, 170.000 lekë të vjetra, metri katror, kjo është të merë, kjo është për bëkuja, dhe jo kaj sa kemi bëne. A i kuptoni u zemra dhe mija që një mbletë tu që unë i kam mënë, vetës dhe tyrë që ta edhë në erë vetër. Edhe ta edhë. Sepse, ky është shteti jonë, është vrasës, është kriminel, me të parën e Tiranën. Melinda Baluku ka primos për shtëpia tonë. Ka ardhë Melinda, zonja dhe si është mallkuar në ne ashtu të gjejë. Në 26 gusht ka ardhë ka primos për shtëpia tona. Bashkia nuk punon për ditë. Ditën e gushtit që është pushim, hape zyrat dhe firmos bukuroshi Abela për shtëpia tona. Se i do bela me bankat e veta. Bashkia kanë gjetë një plan. Një plan me të terrorizi kur e shet. Të tërë nuk prishe shtëpia ime prishe. Edhe këtu ka 2 stola. Dhe me tërë shtëpia ime prishet vetëm për 2 stola. Që kanë biznes, pse s'vjen me që i ka ADV-ja këtë. Pse nuk vjen ADV-ja, ti bëj si në kruj, ti bëj me punim me guri, ta bëj bordurën e murit, ta bëj me kangjëlla me ekra, ta bëj dhe dyqanin ta zbukuroj, po desh zotnia të bëj dhe i dyqan, ta bëj 2 kace, se projekti është për pallate këtu. Po ne nuk na jedhin dot. Grupi jonë ka vazhduar, do vazhdoj deri në fund. Pse? Është shtëpia shketa. Tashi, ka shumë gjëra të pa, domethënë ka bërë një pislik. Ti e ndena mos unë. Kur den fletorja zyrtare, shiko qarë mafja e kemi të shtetë. E thash dhe njerë, kjo vënd ka që bukur, me të njerët se duam të rinjë për në vënd. Kjo vënd i bekuar, pse i drejtoj të njerës të malkuar dhe i qoj njerëzit në ekstrem. Që kur doli fletorja zyrtare, deli. Fletorja zyrtare kam zmadhu unë, mbi këtë të ruazët, është Petrit Kovaci, ka ble Petrit Kovaci. Dhe thot, objekti nuk shembe. Pare jave, vi një grup nga Tirana. Me gjithë kryetare në bashkisë, se kush ishë nuk e njifsha, po kishtë edhe turk dhe italian. Arkitektur. Nuk e di. E kanë shitur të vendome. Ky thot, pra ne do taj unë pala, projekti do be, se e ka pronë e babës vetaj. A i shala mas Melinda Balukur, se e shkatrovi të popull. Amin. Vetëm këtë shqetësim që mona sjellin, ka një zot që do i dënoj.
po ne nga shtëpia tona nuk lëvizim. Jemi vdekje a liri. Edhe shtëpi nuk tani, me që jemi grup, zotnia ka arë nga Italia, se po i thonë do të shëllim shpinë. Të jam nuk e di, të flasë dy tre se i në avione. Hajde. Ju falenderit. Qomi dhe jam vrapi, banoj ndaljet numër 3. Si që shini, kjo është pje ime, është sipër murit otoman, 1400-ës. Në kratë shtëpisë time 2 metra lartë, ishte lulishte e madhe, po ta dini ke shkolla muzikës. Aty e prishën lulishten, 2 metra lartë shtëpisë time, po ngren kurë, ngren vërtesë. Tashin do prishi shtëpinë time me murin bizantin vjetër. Nëse do me prish shtëpinë time muri bizantin shkon deri në fund të rrugës, duhet të prishet të gjithë shtëpia deri në fund të rrugës që të dalë muri. Jo të prishet vetëm shtëpia ime për i cop mur. Edhe aty do të bëj lulishte. Lulishte ishte. Po t'jes prishet se ka me qeveritarë. Më thoni ju. Kjo është qeveria jo. Ju falenderit. Duhet vini këtu se nuk Atëherë, me këtë flet palose në fund fare ke kapitulli konteksti i projektit këtij turës. Një sekondë të montet atë. Patjetër. Ja vashi. Dhe vizën. Faleminderit për sa ndam deri më tani. Në fakt ne do të dëshirojmë të pasur në panel Artanin dhe Entelën. Absolutisht do ta ndajmë. U ftoj fakt gjithë ata që kanë një profesion tillur pak më shumë me planifikimin, me ligjin, me dëshmimin kulturore, që t'japin opinionet e tyre që janë shumë të rëndësishme fakt për të reflektuar tek minutat e takimit dhe tek gjithë diskutimin që ne do të vazhdojmë si far konsultimi publik, sepse faktikisht edhe para do ta bëjmë efektiv. Sipas ligjit nuk do të ishin fare ne situar si vetëm organizatore të gjithë që vendi bekuar, si të të njerëz të banuar me njerëz ekstra. Që përdorin fletore zyrtare. Një arkitekt tjetër, Doriana Musaj, kemi shumë mjekësi që kemi këtu në Distesh, gjithashtu është lektor dhe i njeh shumë mirë këto çështje. Kështu që e kaloj mikrofonin tek Doriana për të marrë edhe një si thua opinion teknik dhe më pas çdo pyetje që mund keni ndaj panelistëve tanë, ju lutem mos hezitoni të drejtoni. Faleminderit. Dhe unë jam lindur dhe rritur në Elbasan, por jetoj për shumë vitesh në Tiranë. E gjeta veten të përfshirë në një betejë për trashëgiminë kulturore pak a shumë në periudhë që filloi dhe betejë për të mbrojtur Durrësin, filloi 2017, diçka më herët Veliera. Më herë pasoi në Tiranë me teatrin kombëtar dhe aty nga një arkitekt, do thoja, i shkolluar thjesht për të projektuar, kuptova që më shumë rëndësi kishte ajo e cila vjen nga të tjerët për të kuptuar se ku do shkojmë pas. Për mos e kthyer në një leksion, ndjes për mundesh të bëja një hyrje thjesht sepse u përfshiva shumë në gjithë debatin tuaj. Faleminderit për prezantimin. Unë e kam ndjekur në fakt që në ditët e para me Entelën, edhe pse në distancë diskutimin, edhe kam pasur mundësinë 2-3 herë që në çdo mundësi të paktën edhe në media të shprehem. Dhe mbaj mend diskutimin ton të parë që i thash Entelës, shiko, nuk është detyra juaj, s'është një kurth që krijohet gjithmonë. E kam parë në Tiranë të ndodhi me çdo lloj projekti që shitet për interes publik, që ke banorët e 5 majit, që mbroshin zhvillimit. Dhe dilshin dhe thoshin ne nuk jemi kundër zhvillimit. Ishte në fakt një kurth që të krijoheshin nga vetë narrativa që ndërtohet nga politikanët, pasi të etiketojnë si bllokues zhvillimi. Po bllokoni zhvillimin kombëtar, po bllokoni zhvillimin e qytetit. Dhe Entelës i thash mos nuk është detyra juaj të mbroni zhvillimin. Detyra juaj është të mbroni shtëpinë tuaj si fillim.
Dhe në rastin tuaj, shtëpia juaj është trashëgimia e Durrësit. Pra, nuk ka kuptim një ndërtesë pa kujtesë. Ne i quajmë monumente sepse mbajnë një memorie, ndërtoi një marrëdhënie midis brezave dhe Artani e shpjegoi shumë mirë. Dhe debati që bëhet mbi trashëgimi në fakt trashëgimia është përdorur dhe po përdoret thjesht si instrument spekulimi. Pra përdoret si kali Trojës për të futur për të shkatruar Trojën tuaj në këtë rast. Kjo është e gjithë diskutimi që kam parë të ndodhi në Tiranë, mënyra se si është shkatruar teatrin. Mos harroni, përdorën 1500 policë. Ne ishim 50 veta aty që e mbronim, si ishte prona as e babës tim dhe as kujt prej nesh, në qendër të Tiranës. Gjatë pandemisë, në Ramazan, 1500 policë në 4:30 të mëngjesit. Pra mund të shkojë në ekstrem situata, askush nga ne nuk e kishte besuar ndonjëherë që mund të vishin 1500 forcat armatosura për të prish një teatr. Një teatr që po mbroheshe nga Evropa dhe nuk mbroheshe nga qeveria shqiptare. Një teatr në funditës që ishte trashëgimi e shqiptarëve dhe do mbeteshë sot aty për ata që do vinë pas nesh. Në rastin tuaj, detyra juaj është akoma më vështirë, sepse jeni edhe në pozicionin e që duhet mbrojni dhe banesën tuaj, po njëkohësisht keni edhe gjithë barrën që duhet mbrojni dhe trashëgimin e Durrësit, që nuk është fare e lehtë dhe nuk është, domethënë është e tepërt që kemi një Ministri Kulture që praktikisht flegjum në këtë moment, që nuk mbron, por përkundrazi nuk ndërton asnjë lloj strategjie reale për ta mbrojtur trashëgimin, por shohim çdo ditë që trashëgimia jon po bie në fakt, po bie nga Butrinti deri në Shkodër dhe gjithandej. Dhe kjo është një nga dramat më të mëdha të një kombi, ta shofi trashëgimin e vet mira vjeçare, ti shkërmoqet para syve me makinerinë dhe me vul dhe me firmë të shtetit shqiptar. Unë praktikisht nuk është se kam një pyetje, gjithë prezantimet ishin më së qarta dhe kam ndjek dhe betejën tuaj në Facebook dhe e ndjej atë energjinë tuaj të një grupi të pandalshëm, kam qenë vetë një grup i tillë që u bëm bashkë dhe thamë dhe çojmë deri në fund. Dhe ne e çuam deri në fund. Do thoni juve çfarë po na thua, se ju në fund e humbët teatrin, por ne betejën gjithsesi e fituam. Sepse u ndërtuan mbi dy baza. Teatri nuk qëndron dhe tërmeti vërtetoi që teatri qëndroi. Teatri nuk ka vlera. Dhe Europa Nostra dhe gjithë arkitektura dhe arkitektët dhe institucionet evropiane thanë jo vetëm që ka vlera, po ka vlera evropiane. Pra dy teza u ndërtuan, ne ja rrëzuam të dyja. Atyre ju desh 1500 policë dhe mos harroni që futën dhe policë të armatosur renejat në teatr për të na nxjerrë nga teatri. Pra shkuan në ekstrem, por fituan vetëm sepse shfrytzuan pandeminë. Sot nuk kemi pandemi, kushtet nuk janë ato, ju jeni në qendër të Durrësit ditën për diell dhe askush nuk do guxojë që të vi në atë intensitet që të përsërisi një teatr të dytë. Kështu në një farë mënyre, ky është një teatr i dytë, është një amfiteatr, është më i madh se një teatr, nuk është një teatr i brisht, siç thoshim, është një teatr që ka këtu me mira vite dhe praktikisht ju e mishëroni atë forcën që ka trashëgimia e Durrësit me gjithë forcën që na keni treguar këto të paktën 6 muaj gati që ju kam ndjekur unë. Kështu që keni gjithë mbështetjen time dhe pra aq sa unë mundem dhe aq sa di mund të jap mendjen time dhe kohën time. Faleminderit. Shumë faleminderit për gjitha këndvështrimet edhe pikërisht për gjitha sugjerimet dhe shumë rëndësishme fakt që perceptojmë se si kauzat e ngjashme publike janë rëndësishme që të bëjmë duke ruajtur këtë substraktin qytetar, pra këtë interesin e përbashkët dhe mosdërzimin për këto interesat e vogla. Gjithashtu kemi një koment të shkurtër nga e tjera dhe më pas e vjojmë me opinionet në sa. Faleminderit. Përpara se të vazhdojmë me opinionet në sallë, unë do doja mendimin edhe të grupit të banorëve, po dhe të gjithë njerëzit që nuk janë direkt të përfshirë, por që na nderojnë me prezencën këtu. Në rrugën për në Durrës nga Tirana, më pata një telefonat nga Martin Mata, nga kryesori drejtuesi i ADF-s. Në pretendimin e ADF-s dhe të drejtuesit të saj është që nëse aty nuk po ndodh diçka, është pikërisht sepse po e mbajmë ne. Pra nuk po hapim tenderin e punimeve.
Sepse në qoftë se ata hapin tenderin e punimeve, atëre paraprakisht duhet jetë bërë pastrimi. Dhe duke mbajtur tenderin e punimeve të rikonstruksionit pa bërë, ata pretendojnë se po na bëjnë favore. Unë do doja mendimin e të gjithë juve këtu. Si duhet të veprojnë? Sepse në pretendimin e tyre, unë i thash bëni një hap mbrapa. Ju e keni mundësin të bëni një hap mbrapa. Ne po ua dëshmojmë që ky projekt është me gafa të rënda. Bëni një hap mbrapa. Këtu kemi, në vazhdim të asaj që tha Dori, jemi në pikën ku po vlon Kazani. Në ato që tha Gjergji përpara, në ato që thanë banorët përpara. Jemi në një moment të vendosim si do ta bëjmë hapin e radhës. Por si që tha Dori, ne nuk jemi në pandemi, jemi një grup tashmë i afektuar direkt, dhe unë do doja në vazhdim të bisedave, a keni mundësi na thoni si do ta ndjekim dhe si do ta përballojmë këtë së bashku, sepse sipas pretendimeve të kreuta të ADF-s, në momentin që unë tha vendos që të hap tenderin, aty çdo gjë do të vazhdojë. Qeveria juaj do t'u aprishi me ose pa dëshirën tonë. Qeveria juaj shtetas shqiptare është ai? Ai është shtetas shqiptar, megjithëse flet në emër të nuk e dim se kujt. Dhe presioni me sa duket po rritet fort. Dhe unë doja për të gjitha këtyre dhe për banorët këtu dhe për ju të diskutonin pikërisht si do t'ja bëjmë ose si mendoni se duhet bërë hapi radhës. A mund t'ja japë Abdullaj? Se më kërkoj Ma kërkoj vazhdim të Jo, ne ta thot Abdullaj në kuadër të kësaj që po kërkoj dhe vazhdoni dhe ju. Se ne tonin e dim, po duhet parë një mendimin e njëri. Abdullaj të lutem në kësaj që po them. Ancora, si sicuramente comunque da takip edilmiyor. Biz personel bir proje kuruluyuz. Fakat shumë işleyen të cilën e dhamë një shpjegim të detajuar, edhe arkitektor, edhe editor. Tash që është vërtet të dashur miq, bashkëqytetar që shtetëror kurse të kanë, jo vetëm që kanë përshtetër, jo vetëm që kanë përshtetër të vazhdimisht në shtetër, por që para 3 vjetë, shqyterin të jetin kur ka ardhur merrë në Kubar, pas zyrtarëve të bashkisë. Edhe pse organizuan të takimin të dëmtuar, edhe nuk ishin të fillit, ne morëm pjesë, dhe vetëm që kundërshtuam atë, po kundërshtuam formën e projektit. Kur të bëhet projekt, më përpara, dhe ju kërkoni mendimin tonë, duhet kishit ardhur me një projekt për të cilën të merrshim, të diskutoshim me ne. Kurse ju vëni një projekt që e quajmë fjalë projekt dhe e keni vendosur, pra nuk shumë bëhen projektet, unë në cilësinë e një inxhinierit e di mirë se si bëhen projektet. Kështu që këtu ato stanun e filluan vazhdon me punën e vet. Me 2 tetor të vitit 2025 e kemi dërguar Kuvendit të Shqipërisë një shkresë ku thotë lënda kërkesa për rishqyrtimin e vendimit të Këshillit Ministrave numër 477 datë 31/7/2025 dhe Këshilli Bashkiak të Durrësit numër 110 datë 18/12/2024 mbi prishjen e disa banesave në zonën rreth amfiteatrit dhe bulevardit Lipidan. Por kërkesë ja kemi adresuar ambasadës amerikane edhe zyrës BE-s në Tiranë. Në këtë kërkesë, shprehemi këtë formë. Shoqata Durrësi Atenton si përfaqësues e interesave të qytetarëve të prekur dhe mbrojtjeve të komunitetit, ju drejtohet me këtë kërkesë për të ngritur shqetësimin lidhur me vendimet e marrë nga Këshilli i Ministrave dhe Këshilli Bashkiak i Durrësit, të cilat parashikojnë prishjen e disa banesave pranë amfiteatrit të Durrësit si dhe përgjatë bulevardit Lipidan. Në kundërshtim me atë, siç e shpjegoi Artani, që thotë rivitalizim dhe ristrukturim pronave dhe në asnjë vend nuk shprehen që prishin pronat. Ato flasin ndryshe dhe veprojnë ndryshe. Pikat të cilat kemi këto vendime janë marrë pa transparencën dhe konsultimin e nevojshëm me komunitetin. E kemi sqaruar edhe një herë, pa transparencën dhe konsultimin e nevojshëm me komunitetin, të cilët shpeshherë është
komentuar si kur shoqata Durrësi ka firmosur këtë punë. Ne nuk mundemi pa asnjëherë. Sepse ministri i Po pra do ta sqaroj. Ministri ju përmend Pra, janë bërë pa transferencë dhe konsultimin e nevojshëm e komunitetit, duke cënuar të drejtat themelore për strehim dhe jetë toze. Ndërkohë që në vendet e Europës, kjo është ajo që kemi drejtuar, ku ne duam të aderojmë, investimet të tilla madhore realizohen me referendum qytetar. Kjo është ajo që realizohet dhe du me shkojmë BE. A mund shkojmë në BE me të tilla sjellje? E para, i kërkon të ushtrohet kontroll parlamentar mbi këto vendime dhe mbi procedurat e ndjekura. 2. Të sigurohet transparencë mbi projektin, bazën ligjore dhe planin e trajtimit të banorëve të prekur. Dhe 3. Të ndërhyjë për pezullimin e menjëhershëm të prishjeve, derisa të gjendet një zgjidhje drejtë dhe e pranueshme për të gjithë palët. Ne nuk jemi kundër mbrojtjes së pasurisë kulturore, por kërkojmë një qasje të balancuar që të respektojë njëkohësisht historinë, identitetin dhe drejtat e komunitetit që prej shekush jeton në atë zonë. Shëntëria pronës është një drejtë legjitime dhe kushtetuese e sankcionuar qërmësien. Tu do të përmendsoj një fakt të thjeshtë që është në një film historik, ke Sulejmani i Madhëshëm, ku sultanesha do të ndërtonte një tyrbe dhe aty kishte shpinë një plak. Para 600 vjetër pra bëhet fjalë. Dhe megjithëse i çon kastrecën e vet, me qese me flori, plaka nuk pranonte që të bëjë shtëpi. Atëherë shkon vetë sultanesha me karrocë dhe i thonë: "Ti ke shumë të drejtë, por unë kam vetëm një qëllim. Këtu të ndërtoj një tyrbe, sepse këtu edhe unë, që jem sot sultanesh, jemi shitur të sklevrit e këtushëm. Dhe vetëm për këtë qëllime duhet." Atëherë plaka e fal. Pra para 600 vjetësh. Nuk është si sultani jonë. Po pra, para 600 vjetësh. Sultani jonë është se çfarë respekti kishte ndaj pronës private. Tash pikërisht atë që thotë të zonja Tela. Ky ministri i ri, Blendi Gonçe, as se ka idenë të amfiteatrit, besoj se as nuk e di, nuk ka hyrë ndonjëherë në amfiteatr. Unë të thoja ministrit edhe kryeministrit, se amfiteatri ka 60 vjet që është zbuluar. Përse nuk merret njëherë me restaurimin e shkallëve, me dritat, me rrugët e brendshme, ti bëj to për 60 vjet nuk më bë asnjëherë, dhe ajo ka ngel thjesht si një gërmall me quajtur amfiteatr. Në gjithë vendet ku zbulohen vepra të tilla, restaurohen. Dhe ai nuk ka marrë mundimin më të vogël të restauruar atë pjesë që është hapur. Restaurohen, bëj ato shkallët, që bëhet dhe një arenë çfaqjesh të amfiteatrit, po ti vesh ato shkallë shumë. Dhe ky zotëri përmend thotë që kanë qenë grupet e interesit. Dëgjova fjalë që kanë aprovuar. Unë e dëgjova që nuk kanë, po kanë qenë grupet e interesit. E për një njështroj këtu, plotësisht, edhe biles, mund të them për shpifje ta penalizoj ministrin, për këto shpifje të ndyra që grupet e interesit kanë qenë dakord me to. Flas për shoqatën Durrësi, po dhe gjithë grupet tjera të interesit, asnjëri nuk ka qenë dakord me to. Ne qyrim ditën e parë, e kemi kundërshtuar ministren Kumbaro edhe kryetarin e bashkisë. Jo në Blendi Gonçe që se njoh fare, as ka ardhur ndonjëherë këtu, edhe kemi sigurt që nuk ka hyrë ndonjëherë në amfiteatr për më parë. Ju faleminderit. Pastaj do flasim. Jo, ja ta flasim. Jo, ti kisha pranë shumë së bëri është ai. Shko fali, rikthehemi tek zona e Abdullahut në Bardhiza. Rikthehemi për këtë fakt. Po, do të flasim. Jo, desha të ashtu fakt që amfiteatri duhet të ruhet ai që është. Vazhdojnë rrugëlimet, por jo që të prishën shtëpia. 2013 në Europa në Australi amfiteatri në shpallën një nga 7 monumente të rrezitë në Europë. Dhe në atë kohë një projekt shumë interesant. U morë vendim që vetëm të shoheshin disa banesa që ishin mbi arenë. Dhe në fakt, murët aty në banesave se kishte kontrollosh asnjëherë nuk kishte asnjë specialist nga arkeologjia që të vinte të shifte, dorën murët e amfiteatrit. Dhe jo vetëm të truhet amfiteatri, projekti ishte amfiteatri, truar murët me fuse bizantine, kullat veneciane, murët otomane dhe banesat që janë qarë në amfiteatrit. Sepse këto janë fazat e zhvillimit urbanistik, zhvillimit arkitektonik një vendi. Kjo është memoria e një vendi.
një darjesh amfiteatri Lukos, gjithë pjesa e shkallares amfiteatrit është ndërtuar me ndërtime që periudhën e lidhjes. Nuk I ka shumë njeriu me I prish. Nuk I ka shumë njeriu në rënojët e amfiteatrit Potsualit, që është amfiteatri me elipsin më të madh në vendet ku janë ndërtuar amfiteatron, që mbi shkallaret dhe I shkallë mërmeri, siç mendojnë këto, me ignorancë të jashtëzakonshme. Dhe në fakt I gjithë projekti është projekt ignorant dhe projekt idiot. Do të thotë nuk di çfarë të thosh. Pavarësisht nga ana ligjore skandal, po dhe nga ana praktike është skandal. Banesa duhet ruajnë fazat e zhvillimit arkitektonik. Ajo banesa që është ke shkallët aty, bile para sa kohëve gjoja po bësh restaurime, asnjëherë nuk ishte asnjë arkeolog që dhe unë më mend se ka bërë më shumë vite, nga 83 deri në 2000 në teatrin, njoh çdo burr dhe çdo kull. Dhe nuk kishte asnjë arkeolog që të kontrollonte. Dhe mbaj mend që poshtë asaj shtëpisë dhe poshtë këtyre shtëpive të tjera janë rroja të amfiteatrit. Është shumë interesante. Dhe amfiteatri ka jo vetëm këtë kapisë dhe poshtë këtyre shtëpive të tjera janë rroja të amfiteatrit. Është shumë interesante. Dhe amfiteatri ka jo vetëm këtë kapelën bizantine që në raport me atë që kam studiuar në gjysma 2 të shekullit 4, se në 345 Durrës ra një tërmet I fuqishëm, dhe ajo me sa duket pezulloi atë ekzistencën e amfiteatrit dhe o adoptu kjo kapela që fillimisht ka qenë dekoruar me afreska. Në shekullin e 6 dekorohet me mozaik, por në anën tjetër është edhe një kapelë tjetër, ajo ishte e shekullit 12-13, e dekoruar me afreska, shumë interesante, po para ca viteve dikush vuri një gomë, e deri një gomën dhe janë mbuluar freskat nuk shifen ma. Më thënë janë dhe këto ndërhyrjet e pa princip që janë bërë monumente. Dhe shumë interesante se duhet ishte zhvillimi I gërmimit ke galeria veriore, sepse sistemi urbanistik I Durrësit, që nga periudha romake dhe më vonë, është sistem ortogonal, veri jug dhe lindje perëndim. Dhe galeria veriore është galeria hapur si tunel. Se gërmimet e para I kam bërë ana se mendoja ndofta kjo ndan pjesën e kodrës nga pjesa e fushës. Po jo, ajo është e hapur si tunel. Shumë interesante, ma poshtë pastaj fillon pjesa e amfiteatrit I ndërtuar nga fusha. Dhe duhen ruajtur gjitha këto fazat e zhvillimit autentik. Dhe të mos ketë asnjë ndërhyrje në strukturat të amfiteatrit. Sepse jo vetëm në amfiteatrin tonë, por në amfiteatrat të tjerë, burët u morën në përdorën për ndërtime të tjera. Dhe ne shohim ke muret otomane, për shembull kemi shumë monumente ose pjesë mermeri të monumenteve të ndryshme që janë vendosur në mur. Këto janë fazat e zhvillimit historik që duhen ruajtur. Faleminderit dhe uroj që ky projekt të mos ndodhet. Të kalë këtu se kanë sa letër në dhe shumë. Do të vende dhe këtu që të përgojnë. Mikrofonën nuk mund të bajë se të më Po. Para bateria sa. Atëherë përshëndetje të gjithëve, falenderoj që keni marrë pjesë. Tani si fillim dua ta nis me shoqatën Durrësi Autokton me një foli këtu, sepse në një shkres, se këta janë aq pacip, sa që I bëjnë me aq cinizëm shkresa sa që nuk e keni ide. Bashkia, Ministria e Kulturës, e cila thot, në konsultime thot, asaj kohë 2021 ka marrë pjesë Instituti I Arkeologjisë, Muzeu Arkeologjik Durrës, Bashkia e Durrës, Qendra Kulturore e Bashkisë, shoqata Durrësi Autokton, dhe ma turfja është që pas ka marrë pjesë në shoqata të verbërve, në konsultime, është shkruar këtu. Do me thënë, edhe të verbrit kanë parë sa bukur do duket Durrësi nesër. Është shkruar do. E zezë mbi të bardhë. Çfarë do bëjnë ashtu? Ashtu. Tani unë do ta nis me zotin Abdullah Hale për replik me një dorë fole. Ju këtu në thoni, dakor, jo për mund t'ja vënë në dispozicion këtë shkresën, Po. Ju këtu tha, jo për replik, po tha që ne kemi kundërshtuar në atë kohë 2021. Atëherë, sepse kjo deklaratë ju lexuat sot është e tetorit të 2025-s, mbasi kishte plasur lufta, kishte plasur sherrri, na kishin ardhur letrat e shpronësimit.
atëherë bëj ju deklarata. Unë pyes, a keni ju ndonjë dokumentacion të vitit 2021 në të cilin shkruhet ju e keni kundërshtuar atë projekt, a dispononi ju një dokumentacion të atij viti? Po, kjo ishte pyetja. Ju thotë që kanë qenë grupet e interes. Po. Po nuk thotë asnjë vend që grupet e interes kanë ardhur akoma. Pyetja ime ishte tjetër. Pastaj ajo, nuk do të thotë. Pastaj ajo deklaratë është mashtrimi total, por si po them. Është mashtrimi total. Asnjë pikë aty nuk thotë që grupet e interes. Dhe ka dhënë të deklaratë, të cilën një firmë time. Kjo pronë, po dhe shumë të tjera, që janë të vjetra në atë zonë aty. E di kjo edhe fe që kjo nuk luajti as nga tërmezi 2019-ës, kjo pronë. Dhe a e di edhe fe që kjo ka vlera, si dhe pronat e tjera aty, rreth e qartë në gjitha. Ka vlera dhe tyre sepse është diçka e vjetër, mund të ruhet, mund të restaurohet, mund të zbukurohet. Një diçka e them. Në vend kohën e atij qoftë largut, Kino Studio aty e kishte zgjedhur si zonë që xhironte filma, do me janë ndërtesa të vjetra. Edhe fëmia im kur pa një ndërtesë, ti tha, babe tha, mos është xhiruar këtu filmi që shikon ti ke televizori, ju kujtua me njëherë se kishte pasur televizor. Pra ka ndërtesa të vjetra të bukura që duhet ruajtur. Pse ne fotografitë e gjyshërve tanë ose stërgjyshërve tanë i ruajmë, i kemi si ikona, i kemi në mur. Këto pse mos i ruajmë? Pse mos i ruajmë këto objekte? Dhe jam i bindur që një turist që do vinë nesër, por nuk ka nevojë që shikoj një kulla të fotografoj. Ai do të fotografoj këtë shtëpinë e vjetër që shikon këtu, me ndërtesat të vjetra. Po, këtu do të fotografoj, sikur se ne i shikoj për ditë që ato aty vinë fotografoj gjëra të vjetra, gjëra të bukura. Edhe në fund fare që do e thosha fundit, këto thonë restaurim dhe rivitalizim një amfiteatri. A dini ju që ne jemi? Jo, nuk duhet ketë rivitalizim, që do të thani? Jo, ke drejta të që... Do me si pas këtyre, si pas këtyre. Po, a dini ju të dërgoj që ne jemi nga ana tjetër e amfiteatri, do me që nuk kemi lidhje fare me amfiteatri. Shkolla muzikë. Jemi nga ana shkollës Jani Kukuzeli dhe këto pretendojnë atje të prishin banesa dhe të bëjnë një lulishe, një diçka tjetër. Pa e dini ju që përpara shkollës Jani Kukuzeli lulishe ka qenë atje, historikisht. U prisha e lulishe, po mbi një pallat aty. Do me kjo prish lulishet për pallat dhe prish shtëpit për të edhe shtëpitë e vjetra, prish shtëpitë e vjetra, që janë me vlerë, për të bërë një lulishte. Pa më vonë pasaj se që do Ka Altini dhe Rita janë shumë të rëndësishme për atë diskutimin që kemi pas atëherë Dori, që këtu kemi të bëjmë me genderifikim. Pra kulturë e asë zona nuk janë vetëm banesat, është gjithë ky komunitet që jeton aty bashkë, e që prej brezash, që është pjesë e trashëgimisë kulturore, gjë që ne nuk e cekëm në prezantim, po desha ta kujtoj, pra që vlerë e këtij qyteti janë këta njerëz që ashtu me thjeshtinë e vet, flasin rastin e vet, po janë grupi trashëgimia kulturore njerëzore e këtij qyteti. Ndaj kishte shumë vlerë dhe dëshmia e secilit nga ne. Okej. Kushte gradimi, ta mbyllësh pa. Mund ta ndjojmë duke marrë opinionin e këmbështimit? Okej. Nuk isha përgatitur për të folur, po prekam pak nga fjala e Gjergjit edhe gjatë fjalës së Tanit edhe të Entelës. U citua që ky projekt nuk pret vetëm 74 banesa deri ke kjo faza ku e qenë. Nga që informacione se kam marrë edhe nga banorët e ata që kanë parë projektin sipër shkon deri në 200 banesa, të cilat preket deri në përfundim të këtij projekti. Po tani i ngacmuar pak nga fjala e Gjergjit, do vazhdoj do i them disa projekte të tjera të cilat preken në qytetin e Durrësit, që do vinë mbas kësaj që po ndodh me projektin TIT dhe mbas atyre që kanë ndodhur me 5 Majin në Tiranë, mbas atyre që kanë ndodhur në Aster dhe në Rom. Për mua, besoj që kisha e këtij qyteti ka ndodhur nga momenti që u bë projekti i portit Durrësit.
Ai projekti Porti Durrësit ka prodhuar më mrapa një plan zhvillimi të qytetit që është firmosur në Këshillin Bashkiak në vitin 2021 dhe më pas në KKT, Këshillin Kombëtar të Territorit, në 27 korrik të vitit 2022. Ky projekt aty ka prekur zhvillimin e çdo lagje të qytetit të Shqipërisë. Mbas projektit dit, vjen radha e lagjes Çezmës Ferrës, me atë unazën që po japin si reklamim si një pjesë të zhvillimit që ka nisur dhe aty duan t'i shpensojnë banorët me 629.000 lekë vjetra për metër katror për banesa të cilat janë vetëm 5 minuta larg nga plazhi i Curikave dhe Kallmit, plazhet më të mira të qytetit Durrësit. Por nuk përfundon këtu e gjitha. Nga porti i marinës që duan të bëjnë, duan të vazhdojnë 150 metra nga ura i Dajlanit, fillon zona i Shknetës. Aty ka një plan zhvillimi i cili e thot tekstualisht prishin e banesave me densitet të ulët, prishje graduale e tyre dhe ndërtimi i pallateve të larta, domethënë me densitet më të lartë, me tipologji 8 kate dhe vjen deri në kufi me spitalin. Pra, ta duan të vendosin një linjë të re të zhvillimit urban nëpërmjet pallateve të larta. Të gjitha këto projekte janë të ndara me faza me të vetmen arsye për të bërë përçallje sondo. Pra duke i bërë si tek projekti i tij që faza e parë, faza e dytë, faza e tretë, po marrim një pjesë të banorëve, po ja bëjmë me ato skemat që këta i kanë testuar dhe i kanë zbatuar si tek 5 maj dhe në Astier. Dhe mbasi mbarojmë gjitha fazat e projektit të tij, vazhdojmë tek Çezma e Ferrës, mbas kësaj vazhdojmë tek zona e Shknetës edhe kështu me radhë. Tani, unë do i vazhdoj të njëjtës linjë që përmendi Gjergji, duhet lidhemi bashkë dhe propozoj që përveç kësaj kauze, të bashkojmë edhe kauzat e tjera, të bashkojmë të gjitha së bashku, sepse këtu po ndoshta e vendosim gjithë së bashku. Unë marrë përsipër të paktën zonën dhe lagjen ku banoj që ti informoj, sepse jam shumë i bindur që nuk janë të informuar për këto projekte dhe për këto që po ndodhen, sepse janë të gjitha në terr. Ne kemi zbuluar shumë rastësisht. Një takim më gjatë nga sa parashikoj, duhet të ritheksoj edhe një herë që qëllimi dhe synimi i këtij takimi ishte pikërisht për të krijuar një forum qytetar për të treguar që banorët, ekspertët, qytetarët, pra të gjithë ata të cilët jetojnë në këtë qytet, kanë të drejtë që të shprehin opinionin e tyre, të dëgjohen, dhe ajo që ne do bëjmë si hap i radhës është pikërisht përmbledhja e gjithë diskutimit, përveç se publikimi në media dhe shpërndarja gjërësisht. Ne do të drejtojmë të gjitha institucioneve, pra Kryeministrisë, Ministrisë përkatëse, Bashkisë Durrës, Fondacionit Shqiptar Amerikan për zhvillim ADF-s, pra ne do të drejtojmë të gjitha autoritetet e përgjegjëse, duke i ofruar zërin qytetar, dhe në fund askush nuk mund të thotë që qytetarët nuk janë shprehur, sepse ne kemi këtë tryezë publike sot, e cila është bipalet, është jo partijake, jo politike, është jo financiare, pra është realisht për qytetin, pra organizohet për të fuqizuar dhe për të dëgjuar zërin tanë. Prandaj unë ju falenderoj, ju jam mirënjohës dhe më vjen keq që zjarri ka hyrë brenda qytetit, sepse ne kemi këtu banorët asaj që ne quajmë buzëria apo të Shkënetës, ku shpesh herë dhe marginalizoheshin problemet ato hapësirë, dukeshin si probleme jashtë qytetit, nuk reagohej, por siç e kuptojmë, ashtu siç ndodhi me Vederën, ashtu siç po ndodh me këtë projekt, praktikisht humbja e banesave brenda zonës historike, pa një proces serioz, ligjor, të rregullt dhe transparent, do t'i hapi rrugë herë për gjithmonë humbjes së identitetit të shqiptarëve, që është Durrësi dhe shtresat arkeologjike që ky qytet përfaqëson. Sepse ngjashëm është dy projekte për Durrës Marina dhe kështu me radhë. Kështu që unë ju falenderoj.